Vetëm një vit pas kthimit të tij në qeverisje, nis të piqet një nga skandalet më të mëdha që përfshin qeverinë e udhëhequr nga Partia Demokratike dhe që prek drejt për drejt Argitën dhe bashkëshortin e saj, Jamar Bërmaltezi, pra familjen e kryeministrit. Në vitin 2006, një afarist misterios boshnjak, Damir Fazliç, mik dhe këshilltar i Sali Berishës në fushatën zgjedhore të 2005-s, kërkon konsulencën Argita Berishës për një afer në dukje të thjesht, kërkon të blej toka në zonën e Porto Romanos, pranë fshatit Rinia, ku synon të ndërtoj një depozit karburantesh. Mes tetorit dhe nëntorit të vitit 2006, siç ka treguar vet Flutura Kola në prokurori, Argita i prezanton Damir Fazliç për t'i besuar formalisht detyrën studios legale Kola and Associates, pas të cilës fshihet Argita Berisha. Studio Maltezi and Associates, që Argita Berisha as nuk e ka regjistruar ndonjëherë pranë qendrës kombëtare të biznesit, dhe Studio Kola and Associates kanë në fakt të njëjtën adresë dhe deri të njëjtin numër telefoni. Në pjesën e parë të këtij investigimi treguam se si 10 klientë që kalonin nga studio e konsulencës së vajzës së kryeministrit dhe të shoqes së saj derdhnin në bankë qindra mijëra euro në formën e konsulencës, duke marrë si këmbim favoret e Sali Berishës. Por aferat miliardere të Damir Fazliç bëhen të gjitha në para në dorë, që vinë nga parajsat fiskale, një skeme përdorur prej kosh në të gjithë botën, si metod korupcioni dhe pastrimi parash, pasi ka avantazhin e madh që nuk lë gjurmë. Si që tregojnë këto dokumente, Flutura Kola edhe pa e njohur kur Damir Fazliç, para se t'ja prezanton të Argita Berisha, merë prej ti me njëherë aksesin total në logarin e ti bankare personale, nga e cila nga shkurti derë në djetor të 2007-ës, tërheq shumën e 2.195.000 euro. Janë të gjitha euro të prejardhura nga shoqëri offshore që ajo i përdorë si para cash. Ato para përdoren për të paguar pronarët e tokave në Porto Romano, i tregon ajo prokurorit i cili në tetor të vitit 2008 heton Damir Fazliç për pastrim parash, para se të detyrohej më pas nga presionet e forta të qeverisë së Sali Berishës t'i mbyllte hetimet. Prokuroria dyshon se parat që Damir Fazliç merr në llogarinë e tij personale dhe jo në llogarinë e një shoqërie janë para të pista, të ricikluara përmes shoqërive të regjistruara në parajsa fiskale. Një shqetësim që nuk alarmon as pak kryeministrin e vendit dhe as Argita Berishën, që bashkë me bashkëshortin Jamar Bërmaltezi, siç do të shohim, madje arkëtojnë një pjesë të atyre parave. Për transfertat me origjinë të dyshimt është informuar dhe Erjoni Sufi, punati Lulzim Bashës, administratori 3 nga 4 shoqërite hapura nga Damir Fazliç në Shqipëri mes vitit 2005 dhe 2006, përfshirë dhe Crown Accusation, që bëhet pronare pjesës më të madhe të pronave të blera nga Damir Fazliç në Porto Romano. Edhe Erjoni Sufi përdor 10 mijëra euro në cash, duke i tërhequr nga llogaria e shoqërive të Fazliç, ose duke i arkëtuar në llogarinë e tij personale, një procedurë ndjekur rregullisht edhe nga Flutura Kola. Në atë kohë, Lulzim Basha ka detyrën e Ministrit të Transporteve, Telekomunikacionit dhe Punëve Publike, nga cila kalon shumica e parave të dedikuara për tenderat e qeverisë. Edhe Lulzim Basha, deri në vitin 2005, ka punuar në Kosovë bashkë me Argita Berishën, edhe i vendos, siç bëri dhe ajo, që la pagën e pasur të gjykatës ndërkombëtare, të rikthehet në atë dhe e të udhëheq fushatën zgjedhore në krah të Sali Berishës, duke u bërë krahu i tij i djathtë. Pikërisht në këtë kohë Lulzim Basha njihet me Damir Fazliç, afaristi boshnjak e konsideron si një mik të dashur, deri në atë pikë që punëson kunatin e tij Erjoni Sufi si administrator të shoqërive të tij. Po, gjatë qëndrimit tim këtu në kohën e fushatës së Partisë Demokratike, miku im Salim më prezantoi me shumë të rinë të mrekullueshëm që ishin kthyer nga çdo pjesë e botës, nga shkolla shumë të mira për të bërë pjesë e kësaj. Kam kaluar shumë kohë me thuajse të gjithë anëtarët e kopit. Për shembull? Për shembull me Lulin apo zotin Basha. Çfarë dhënë keni me zotin Basha? Në vitin 2005 ishte fare i ri. Tani ai është një ministër. Në 2005-ën ishte një ministër shumë i rëndësishëm madje. Në fakt do të thoja se është ministër shumë i zotë. Është ai një mik i mirë? Padyshim. Kur e njoha ishte kryetari Kopit. Head of COP, I believe.
Besoj që Basha të ketë qenë kryetari KOP, mbase binte më shumë në sy se të tjerët. Ndoshta më është fiksuar gabim, por është një djalë i mrekullueshëm në një familje të mrekullueshme. Bashkë me të shoqen kishin punë shumë të mirë jashtë Tiranës, por i braktisën të gjitha dhe u kthyen këtu, sepse ai pa, ashtu si edhe unë, tek ky djalë më i madh, tek Berisha, dëshirën për të trazuar gjërat, për të ndryshuar këtë vend. Zoti Fazliç, thatë që Zotin Basha e kishit mik, ose më falë, e keni mik. Atëherë, si ka mundësi që kunati i ti, Zoti Erjoni Sufi, është administrator i 3 prej 4 kompanive tuaj në Shqipëri? A është ky një konflikt interesi? Unë e bazoj biznesin mbi besimin. Pjesën më të madhe e bazoj mbi besimin. Erjonin e njoha në vitin 2005 dhe i kërkova... Në tryezën e Zotit Basha? Nuk më kujtohet, por kuptohet që në përmjet ti.